Çështja e sanksioneve tani e një kohësh kthyer në një nga temat më të rëndësishme në vendin tonë dhe për ndërkombëtarët. Trysnia për të pranuar sanksionin nga ana e Kosovës po vazhdon të jetë prezente. Për këtë çështje së fundmi, është deklaruar dhe kryeministri Kurti. Kurti ka thënë të martën se ai si kryeministri i vendit nuk mund ta themelojë sanksionin e komunave me shumicë serbe, e cili është ndër kërkesat kryesore ndaj Kosovës, sipas një marrëveshje për normalizimin e marrëdhënieve me saj dhe Serbinë. Duke folur një konferencë për media në Prishtinë, Kurti tha se ai, megjithatë, kishte shprehur gatishmëritë profilonte vetë një draft status për sanksionin në mars së vitit 2023 në orë, kur Kosova dhe Serbia kishin arritur pajtueshmëri për aneksin e marrëveshjes bazë, unë kam ofruar ta shkruaj draft statusin më 18 mars së vitit kaluar në orë, por jam refuzuar, po në anën tjetër më lejoni të theksoj se jam kryeministri i Republikës Demokratike. Meqë Kosova është Republikë Demokratike, kryeministra nuk promovon asocion komun, ashtu Kurti. Ai tha se themelimi i një asocioni nuk duhet të jetë i imponueshëm dhe se Kosova tashmë e ka një asocion komunash, duke i oferuar kështu asocione të komunave të Kosovës, ka thënë më tej kryeministri i Kosovës Albin Kurti. Deputeti shqiptar në Kuvendin e Serbisë Shaib Kamberi ka komentuar raportin e Komisionit Evropian për Serbinë. Kamberi tha se raporti i fundit të Komisionit Evropian për Serbinë për vitin 2024 sjell një pasqyrë të rëndësishme të situatës së pakicave, me fokus të veçantë mbi sfidat dhe problemet që përballen shqiptarët e Luginës së Preshevës. Ky raport, sipas Kamberit, e konfirmon atë që e kanë ngritur vazhdimisht. Raporti i Serbisë 2024 është thirrje për drejtësi dhe parazi për shqiptarët e Luginës së Preshevës. Raporti i fundit të Komisionit Evropian për Serbinë në vitin 2024 sjell një pasqyrë të rëndësishme të situatës së pakicave, me fokus të veçantë mbi sfidat dhe problemet që përballen shqiptarët të Luginës së Preshevës. Ky raport konfirmon atë që kemi ngritur vazhdimisht: mungesën e zbatimit të vërtetë të drejtave tona, pavarësisht ekzistencës së kornizës ligjore, pasivizimi i adresave dhe kontrollit policor, shqiptarët në Luginë përballen me kontrolle të rregullta mbi statusin e rezidentës që shohin në pasivizimin e adresave. Një veprim ky që rrezikon të na izolojë nga të drejtat bazë që asen nga shërbimet shtetërore. Ky proces mbetet i paqartë dhe i paqetërsuar për publikun, duke ngritur edhe pyetje për transparencën e tij, përfaqësimin e pamjaftueshëm të shqiptarëve në institucionet publike dhe polici. Raporti thekson nevojën urgjente për përmirësimin e përfaqësimit të shqiptarëve në administratën publike dhe policinë. Ky përfaqësim është thelbësor për të siguruar që zëri i komunitetit tonë të dëgjohet dhe që të kemi qasje të barabartë në vendimarrje. Çështja e sanksioneve komuna me shumicë serbe në Kosovë është ndër temat e pakta për cilën flitet gati çdo javë dhe që secilën herë bëhet lajm. Të gjitha kanë qëndrime për të dhe e komentojnë. Për të janë arritur marrëveshje, janë përpiluar propozime, por zgjidhja përfundimtare nuk është arritur kurrë. Asocioni reaktivizua më datën 29 tetor, kur shefi ekzekutivit kosovar Albin Kurti tha para medjave se si kryeministri i një Republike Demokratike nuk mund të formojë asocion të komunave. Komunat asociohen me njëra tjetrën, koordinohen, bashkëpunojnë. Ju tashmë e dini që ne kemi një asocion të komunave të Kosovës. Nëse dikush e dëshiron një asocion tjetër, atëherë kjo duhet të vijë nga komunat. Nëse kryeministri do ta themelonte asocion të komunave, ky do të ishte një imponim ndaj komunave. Pavarësisht se kryeministri Kurti i bëri këtë deklaratë, ai është përfshirë në të kaluarën diskutime për themelimin e asocionit. Sipas njohësit të çështjeve politike Gon Maliçi, Kurti si kryeministër nuk mund të ikë kësaj përgjegjësie. Mënyra se si do të krijohet asocioni komunave me shumicë serbe parashihet përmes marrëveshjes mbi asocionin dhe vendimit të gjykatës kushtetuese, që si rrëdhoi kanë krijuar detyrim politik por edhe juridik për qeverinë për ta dërguar për shqyrtim statusin e asocionit. Ta Maliçi në disa përgjigje me shkrim për Radio Europa e Lirë. Të mërkurën shefi i diplomacisë së Bashkimit Evropian pati mesazhe të qarta për Kosovën dhe Serbinë. Ai tha se Kosova është njëri nga partnerët të cilët janë përkushtuar drejt politikës së tyre, derisa Serbia nuk u përmend si partner i tillë. Borrell tha se nuk mund të vazhdonte ruajtja e lidhjes me Rusinë dhe dëshira për anëtarësim në BE. Raport me Kosovën dhe Serbinë asnjëherë nuk ishte më i drejtë për drejtë. Duke folur për planin e zjerimit, shefi i politikës së jashtme të Bashkimit Evropian Josep Borrell e përmendi Kosovën si vend bashkëpunues. Disa nga partnerët tanë që janë plotësisht dhe respektojnë me politikën tonë të përbashkët sigurisë jashtme, mund të përmendin Maqedoninë, Shqipërinë, Malinë e Zi, Bosnjë e Kosovën, i cili nuk është duke u rreshtuar vullnetarisht, tha Borrell, mirëpo ai kishte një mesazh të prerë edhe për Serbinë. Borrell tha se agresioni rus në Ukrainë ka shndruar për shpejtimin e zjerimit të bllokut në përparësi strategjike, andaj theksoi se rreshtimi i vendeve që synojnë integrimin me politikat e bllokut është thelbësor. Ju thjesht nuk mund të mbani lidhje të ngushta me Rusinë ose të përpiqeni të vazhdoni punën, si zakonisht dhe të prisni që do të anëtarësoheni në Bashkimin Evropian. Është njëra ose tjetra, tha ai. E këtë mesazh po e shohim shumë pozitiv për vendin e deputetit në Kuvendin e Kosovës.